e kështu me radhë. Kështu që është një term i huazuar ndoshta nga literatura ndërkombëtare apo për mendimin tim është një gjendë origjina, pse për mendimin tim është interpretimi i sforcuar i bërë nga ana e provisë posaçme për të ngarkuar me përgjegjësi penale individ veçantë. Do të thonë, ky është perceptimi im nga leximi apo konsumimi i materialeve të prokurorisë. Të thuash tani që X i pandehur është pronar faktik për shkak sepse ka 1 2 3 maile dhe për shkak se ky është pronar faktik. Ky ka kryer veprën penale të korrupsionit dhe pastrimit të produkteve dërs penale është interpretim që nuk përbën sens. Pse e them këtë? E them këtë për shkak sepse ne në doktrinë, në jurisprudencë për të mbajtur përgjegjësi, pra parashikohet apo arsyetohet që për të mbajtur përgjegjësi për një vepër penale, duhet të kesh kryer një veprim të anës objektive. Dhe kur themi veprim të anës objektive, do të thotë duhet të kesh kryer, të kesh shkuar, po themi kujto, në bank, të kesh firmosur një faturë, të kesh autorizuar dikë që të shkojë në bank dhe të lëvrojë paratë. Nëse nuk ka një veprim të anës objektive, si mund të mbash përgjegjësi penale për korrupsion e mandej për pastrim të produkteve të veprës penale? Kështu që nuk përbën sens. Kjo punë është, nëse mund ta themi më thjesht, të akuzosh dikë, për shembull, po e marrim si rast, se ka kryer vrasje për shkak sepse prokuroria di që ai ka pasur një konflikt me viktimën, por duke mos administruar asnjë të dhënë element fakt ku si është konsumuar mekanizmi vrasjes, a ka gjurmë papilare kështu me radhë, nuk përbën sens të akuzosh dikë për vrasje, po e marrim si shembull, duke mos pasur po themi një të dhënë konkrete. Pra në rastin konkret, me ç'i lexohet nga apo me ç'i interpretojmë, me ç'a shikojmë ne nga aktet e prokurorisë, këtu ka një prezumim. Pra unë prezumoj, thot akuza, që ti je pronar faktik dhe ti duhet mbash përgjegjësi penale për dy vepra, për korrupsion aktiv dhe për pastrim të produkteve. Ndërkohë, edhe nëse kjo merret e mirë që ana, do duhet të zhvishet për shembull bashkëtuese nga e njëjta akuzë, duhet të lirohet. Kjo është diskutim tjetër, pra nuk kuptohet. Gjithmonë nëse e marrin të mirë që këtë. Kush do të mbajë përgjegjësi penale tash? Pronari faktik apo pronari de jure? Qofse përdorim termin e prokurorisë. Por ajo që unisa për të thënë është, ne kemi një parim, pra në rastin konkret ka një prezumim nga ana e prokurorisë. Thot ti je pronar faktik dhe ti duhet të mbash përgjegjësi penale. Pra, ecet me prezumim. Por ndërkohë ne kemi një parim në procesin penal. Që është parimi i barrës së provës apo thon ndryshe parimi i prezumit pafajësisë. E ka detyrim ai që të akuzon që të provojë akuzën. Por nëse ai që të akuzon nuk të provon minimalisht një veprim konkret që ti ke kryer, si mund të kërkohet deklarim fajtor? Pra nuk për ta sqaruar, për ta bërë më të thjeshtë, nëse nuk e ndërmarr një sjellje, një veprim konkret për të kryer anën objektiv, për të materializuar anën objektive dërs penale, nuk mund të mbash përgjegjësi penale për një vepër penale. Pra, ndaj ne themi që këtu ka po ecet me prezumim. Pra prezumoj që ke kryer një vepër penale. Ndërkohë që po themi në procesin penal, barrën e provës e ka akuza të provoj dhe t'i provoj gjykatës për të çdo dyshimi të arsyeshëm që X i pandehur ka kryer një vepër apo dy apo tre apo X vepra penale. E qartë.